Zëvendës kryeministri i Serbisë shpallur në ngrata nga SBA Aleksandar Vulin shkoi në Mosdhë u takua me presidentin rus Vladimir Putin. Aleksandri i parë më i madh presidenti i Serbisë i paketoi Vulinit një çantë me informacione që duhet i përcjellte Moskës për bisedimet dhe rezultatet e vizitave në Beograd të drejtorit të CIA-s dhe antarit të kabinetit të presidentit amerikan Biden Bill Burns, kancelarit gjerman Scholz dhe presidentit francez Emmanuel Macron. Sigurisht Vučić nuk ja dorëzoi të gjitha informacionet nga ato më të rëndësishme, por ja dha Vulinit me lug. Kështu tha për në një Nebojša Vujović, ish ambasador dhe shef i misionit të Republikës Federale të Jugosllavisë në SBA. Po pse Vučić hodhi zarin, kaloi Rubikonin dhe kaloi në anën e komunitetit perëndimor. Tashmë duke u përpjekur të fusë një këpucë dhe më pas një gjuhë në derën gjysmë të hapur të NATO-s. Kush është thelbi dhe lëvizja e tij politike dominuese nuese që po merr vrull dhe Vulin ka një rol të rëndësishëm të brendshëm politik për Vučićin, pasi me të Vučić i tregon bazës së tij të fortë të votuesve rusofil se ai nuk e ka tradhtuar Rusin, se regjimi i tij është ende me Putinin. Prandaj postiri Vulin shkoi dy herë në Rusi brenda një kohe të shkurtër, deklaroi Vujović. Por si steksoi ai, por postieri vështirë se do ta mashtroi Putinin, por dërguesi i letrës mes siguri do të arritë të mashtrojë mbështetësit e tij në shtëpi, të paktën një pjesë të madhe që nuk ka kohë të mendojë me kokën e vet. Mbështetja dhe vlerësimi për Vučićin janë në rënje për shkak të litiumit Kosovës, por ky proces duhet të parandalohet dhe veçanërisht me kthimin e ndjenjave të dashurisë me vëllezrit në Rusi dhe Putinin mbi të gjitha. Nëse ka koordinim të Vučićit në këtë lëvizje, ai është me vendet e Quintit, por njerëzit nuk janë budallënj. 2 dhe 2 janë gjithmonë 4 dhe kur 5. Dyshi i Aleksandrëve nuk mund t'i shes të gjithve një bri për një qiri. Edhe Kosova, kjo është historia e trisht për Vučićin, shkoi me një fund tragjik. Disa burra tragjike e ruajtën me luftë, kurse presidenti serb e dorëzoi në paqe, ashtu siç thuhet në filmin amerikan. Për disa dollar më shumë, potencoi Vujović.